Unë jam në burg. Edhe e kam mbaru dënimin, këto 20 muaj. I kam bërë 20 muaj, kam mbaru dënimin, kam bërë bashkim dënimesh. Bashkimin e dënimit, burgut të parë që kam qenë patra edhe këtë burgu që jam tashi. Po, sa ishe dënuar ti? Tani, 6 lekë se gjysëm. Po? Edhe 10 vjet e 5 muaj që kisha të parë, e bona psikoleps edhe me shkë psikolepsi, bashkimi i dënimeve, psikolepsi më shkë 14 vjet e 11 muaj edhe ditë. Po. Tashi nga 14 muaj, e 14 vjet edhe 11 muaj, e unë e marrova dënimin, se kom bo një tretën e kom bo skartha, po shkon 6 vjet e tha, edhe me gjithë punë e kom kalu me fjet, po shkon gjithë punë me 3, 5, 7, shkon 10 vjet, 11 vjet punë në burg. Pra, ty të ka ardhur vendimi i gjykatës që je liruar? Ka ardhur më ka thënë edhe me gojë, po nuk më japin këto, më thirrën mu mas dite. Më thirrën mas dite mu, se para dite më thanë, okej, ja ku e kam këtë shokun që kom shkunë, se nuk e disha mirë liqishtin që shkova në Sanxhilea e burgut. Po? Sanxhilea e burgut ngeli u hapit si më bone kjo gjë, pastaj mbajti krajën e drejtorit. Se u aty u boni lojë aty. Se para dite më tha, okej, ashtë më ka vendimi, kurse mas dite më thot, ndarkët kom thirrë nga ora 6 atë darkës, më thirrë që është apolitike vendimi, tha. Ti ka mundësi me dy vendime. Ti flet nga burgu Larisës, se i kemi të lutem, më jep emrin e saktë. Të lutem. Burgu Larisës, vë? Burgu Larisës apo jo? Po, po, burgu Larisës, si burgu ka Larisa. Burgu i Larisës. Po, Larisës. Bravo, ke mbaruar dënimin, të ka ardhur vendimi i gjykatës dhe të mban peng drejtori i burgut. Kjo është apo jo? Po, nuk më japin as vendimin, nuk më tregojnë vendimin që atë vendimin që ma ka dërguar ajo gjykata e asaj e Komotinisë, nuk më japin lirimin. Se ajo ma ka dhënë okay, se unë me Skype kom fol me to. Edhe që atë ditë me gojë ma ka dhënë me Skype, ma ka dhënë okay. Kurse tash ato më thënë jo anë e nuk ka po mirë, ka për keqe, ta kanë bëja porosike me fjalë mashtrimet e këtyre. Afrim, sa kohë ke që ke mbaruar dënimin? Dënimin e kam marrë që di që kom bo sikonepsin unë, para 7 muajsh. Pra ti ke mbaruar, ti ke 7 muaj që ke mbaruar dënimin dhe drejtori i burgut në Jo, mban në gjë peng. mua. Ha. Kur kom bo sikonepsin, a di që kom marrë sikonepsin, që kom pas marrë dënimin, po për që ka të tjera me fjalë vendimet e senit e anastolin, dhe ma prejnë anastolin për herë të parë. Po mi më vlla, ore ta kuptojnë njerëzit, sa muaj ke që ke mbaruar dënimin? Këto ma prejtën anastolin për herë të parë. Edhe unë e bona efisin për gjykatë ma të lartë. Gjykata ma lartë ma dha oken. Që unë fola me to me kështu me Skype. Afrim. Edhe ato kene këtyre të gjykatës komunistë, që fola unë me Skype, këto ma ndryshin muhabetin. Të Jo, kuptova. Apo para dite më thënë, okej, ka ardhur, mas dite më thënë, jo, nuk ka ardhur. Të kuptova, shpirti vllait. Sa kohë ke që ke mbaruar dënimin? Sa muaj ke? Unë dënimin e kam marrë këto 4 muaj, 5 muaj. A, pra këtë dua një. Sa vjeç je? Sa vjeç je? Ha? Sa vjeç je? Se ngjova. Sa vjeç je? Sa vjeç? Sa vjeç? Unë? E. Sa vjeç je? Sa vjeç jam? Po, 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 po. 53. 53. Nga je? Për Kuksi. Nga Kuksi. Në